Aurel Raja, një pish deputeti të Parti Socialiste Rahman Raja, ka rënë prangat e policisë. 22 vjeqari është arestuar gjatë mbrëmje së të entes nga forcat policore, pas kontrolit ati është sekuestruar një sasi prej 50 gramësh kokain, si dhe një shume konsiderueshme me parash. Gjatë marjes në pyetje, Raja nuk ka pranuar të jap detaje, duke deklaruar se kishte probleme shëndetsore. Aurel Raja është djali flamur Rajës, vëllaj deputetit të pësës që u përfshirë disa muaj më parë në dhunë ndaj fisit Maja, për qështjen e gurores në fushkruj. Fisi Raja dhunoj pjestar të fisit Maja pas ankeses që këta të fundit bënë në polici për shpërtimit e gurores. Për këtë njari u shkarkuan drejtuesit e policis në fushkruj, si dhe dha dorheqen nga mandati i deputetit Raman Raja.